Horoskopi ditor, data 7 korik, 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qiell zodiakale. Bëni subscribe në Publialb. Dashi, jeta juaj sociale është i burimi vërtet kënaqësie dhe ndiheni mirë kur shkoni nëpër festa apo ju japin mundësi që të takoni njerëz të rinj. Nëse po kërkoni dashurinë, do ta gjeni tek një qytet shumë i bukur në Shqipëri. Demi, nëse ka diçka që ju pëlqen, do të jenë sfidat romantike. Nëse keni më të lehtë të gjeni dikë që ju bën pulsin të ura më shpejt, gjithashtu keni provuar veten të jeni shoqërues tepër të denj. Binjakët, për ju të dashur binjak, thuhet se natyra juaj e hapur do t'i tërheqë admiruesi si një magnet dhe kapeni këtë mundësi për të krijuar një lidhje me njerëz me influencë në komunitetin tuaj. Nëse keni patur vështirësi me një projekt konfidencial, bashkëbisedoni me dikë që ka emër tepër të njohur. Gafordia, puna në prapasken do tjetë përfituese edhe pse keni një natyrë lideri, nuk ju pëlqen që tjeni në qendër të vëmendjes. Nëse keni nevoj për financime, aplikoni në një organizatë ose agjensi qeveritare. Luani, marrja pjesë një parti do tjetë shumë argëtuese dhe do tjetë një prej gjërave që do të pëlqej më shumë dhe do t'i bashkoj njerëzit. Kështu që qëndro gatshëm për ndryshim. Virgjëresha, ju këshillohet të bëni diçka spontane me partnerin tuaj dhe do t'jeni të rëmbyer nga rutina dhe pse do t'jeni të kujdesshëm në situata të caktuara. Peshorja, adaptimi një praktike shpirtërore do t'ju bëjë që të ndiheni më të fortë, më të shëndetshëm dhe më të sigurt. Bota moderne do të jetë shumë dinamike, por ndonjëherë keni të vështirë të kuptoni se do të ketë gjëra më të rëndësishme separat. Akrepi, puna në një organizatë bamirësie do t'ju shpërblehet. Disa njerëz do t'ju akuzojnë si ju kanë quajtur egoist dhe kjo do të jetë shkak se flisni rrallë për punën tuaj filantropike. Shigjetari, firmosja një kontrate do t'ju japi shansin të udhëtoni gjerësisht. Udhëtim biznesi në glamour do të jetë një çështje ëndre. Briciapi, keni mundësinë të përparoni në anën tuaj profesionale dhe kjo do të jetë gjëja më e rëndësishme për ju. Nëse keni qenë duke u përpjekur të filloni një punë në një kompani të caktuar, do ta bëni tani. Ujori, punoni me njerëz me zjuarsi dhe jo me shpejtësi. Të nxitoheni në punë ju vën në risk para gabimeve të mundshme. Më mirë me një ritëm të gadalshëm dhe të qëndrueshëm dhe kur merrni udhëzime konfuze, refuzoi. Peshqit, nuk ju interesojnë shumë eventet sociale. Qëndrimi në shtëpi dhe rikarikimi baterive është një atraktivitet për ju, kështu që duhet të jeni më të qetë në zgjedhjet që bëni.